përpara shumë shumë vitesh, se siç ti po e shikon, un kam kujtesë shumë fort. Përpara shumë vitesh, nuk para je artist konfliktual, këtë kemi vënë, që ke atë stilin tënd, qetësinë tënde, nuk bën skandale për të rënë sy dhe kjo është gjë shumë e mirë. Publiku të vlerëson nga talenti, por një nga zënkat e rralla që ke patur ka qenë me një reper shqiptar në Vezë. Mbas asaj zënke, jeni takuar, keni biseduar, i keni sheshuar gjërat apo fare? Aty sinqerisht ka qenë faji im, kupton, prej fillimit, sepse unë kam qenë ai që kam filluar zënkën kot e kot. Se kam njoftur nga afër, kështu që mas asaj që ka ndodhur, sigurisht kemi takuar dhe kemi bërë edhe një mini turne bashkë në Amerikë dhe s'është ne fare çudi e madhe.